nuk është bërë asgjë për dëmshmërinë, nuk është bërë asgjë për VKM-112, për të cilës prej kohësh është mbytur zëri, pra është VKM-ja për fitimin e titujve dhe gradave të stafeve universitare. Madje ka dalë një VKM tjetër, e cila është VKM-ja 741, që i shndërron, i transformon universitetet publike në universitete publike të pavarura, duke rrezikuar ekzistencën e tyre si pronë shtetërore dhe duke rrezikuar, madje duke e asgjë tuar misionin e universiteteve publike në një mision nga e mirë publike, duke kthyer në një të mirë që ende nuk kuptohet se si do të transformohen dhe për çfarë do të shërbejnë. Institucionet publike të pavarura do të thotë që do ta mbajnë vetë në pikpamje ekonomike. Kontratat e stafeve akademike do të jenë një vjeçare, që do të thotë pas një viti çdo gjë administratori dhe funksionarët e universitetit do të mund të rishikojnë kontratat me stafet akademike. Pra, ka një sër pikpyetjesh për të cilat unë dyshoj shumë, madje jam e bindur që kjo VKM përfundimisht themelet e institucioneve publike shtetërore si e mirë publike.